Durësi është pa dyshim një nga qytetet turistike më të rëndësishme të vendit tonë. Vendi ku kanë lindur për andorë, ku kanë kaluar apostu i dhe personajet të tjerë të botës antike. Plot histori dhe vlera, Durësi ka të gjitha potencialet për të ofruar turizm të qëndrueshëm. Ndërsa sezoni i plazhit ka përfunduar, vlerat e tjera të qytetit antik vazhdojnë të sjellin çdo ditë turist të huaj në qytet. Amfiteatri është padyshim një nga objektet më të vizituara në Durrës. Adrian e televizion sjell imazhet e fokusuara sot nga kjo pasuri, ku shihet qartë interesi i vizitorëve. Është rrënoja antike më e rëndësishme e Durrësit, ndodhet në zemër të tij. Është zbuluar nga arkeologu i famshëm Vangel Toçi në vitin 1966. Ajo që bje me një, një në nësys apo depërton nga rrugat rektare, në rrugicat që të qojnë trejt amfiteatrit, ka në qëto orë të ditës vizitor. Amfiteatri Dursit është jo vetëm më i madhi në teritorin e Shqipërisë sotme, por në të qithë Balkanin. Aji është nërtuar në kohën e perandorit Romak Adrian. Ka vlera të veçanta arkitekturore dhe mund të krasohet me monumentet e kësaj periudet të Pompeut dhe Kapuas në Italië. Amfiteatri ka trajt elipsi. Shkallarja për shikuesit e veshur me pllaka të bardha mendohet se merrte diku nga 16000 deri 20 në 20000 persona, ndërsa në arenë zhvilloheshin luftimet e gladiatorëve. I janë pikërisht këto vlera që e bëjnë amfiteatrin e Durrësit një nga objektet më të vizituara në qytet.